Ideja është që këta lojtarët shqiptarë kur vinë këtu, në Kosovë, së kur rehabilitohen, dhe më thëmë, nuk e di, në basë është ambienti më i butë, kampionati nuk ka ka shumë stres, pa mërështisë edhe këtu, duket si një kampionati thjesht, kur vinë fillim, i duket se ku kampionati Kosovë është shumë i letë, po për shumë unë i kam informacionet, ne meremi detaje me këte punë dhe nuk është as pak i letë kampionati Kosovë, a është më i fortë kampionati në Shqipëri, po pa tjetër që është sepse kemi punuar për kohë gjatë për këte punë, ama kur dhvi momenti kampionati juaj, mas 10 vitesh do flasin, sepse ashtu si që dhe komtarja mori një evolucion shumë të shpetë, pa mërështisë se kishtë një moment keqë e kalon gjithë skuadrë, ashtu dhe kampionati do tjetë këte për parstin e vetë dhe mendoj që do në gjitët. Këta lëtarët rehabilitohen shumë kur vinë këtu dhe i shikoj më të qetë se në Shqipëri, së kur vinë këtu për të largu stresin dhe është diçka pozitive për ju, por dhe nga ana tjetër futbolli e kërkon dhe pak atë presionin, do pak impact negativ në thojnë za, do më thëmë, por që lëtarët që tek ne nuk kanë gjithë hapsira, kanë gjithë të hapsira në Kosovë, por ka dhe nga ta që më përpara ishte për shembull Behari dhe shumë shok tjerë debatiku, e tjerë, kur vishin Shqipëri, zgjidheshin ato ajka për i themi ne kryesorët, tani është të kundër ta që shumë lëtarë tanët po vinë këtu, kjo të regon që keni arrit një stabilitet. Ma shpjegon pak qëto që tha presion, se struktura shumë, qëfar presioni? Jo, veç një sekund. A diko po të me thonë, se po du më njështë e kjo? Presion, se presion kemi edhe të ni, unë nuk e dit ashtë në cilin aspekti tha presion, se dhe këtu ke presion që se nuk fitan. E po plotësisht drejt, presion në kampionat e... Presion qysh, kur që ta presion, a do të bat, unë tranjeri me tranjeri, me që do të bërë. Po mirë, e po mirë. Të lefa presidenti të ashtu kohën. Po qato, jo po mirë. Mirë spjegoj, po qata. Shamo të kite Prishtina. Po. Andërhyna i kush. Hu përfitove prapë së prapë. Jo është presion dhe shumë i forë. Po unë bërë një njërë të të futë presidenti që është të ure. Po mirë dhe, për qata unë e pyta me nështë të kuse presion këtë të lojve kohë.